Përshëndetje të ndëruar shikues dhe mirë se vini kjo është edicioni informativ në TV Globi. Si zakonisht në fillim u asjellim kryetitujt e lajmeve. Vijojnë punimet për ndërtimin e shtëpis për familjen Fezullaj. Rregullimi i brendshëm mund të kushtozohet nga mungesa e materialit. Vjedhje në Vareza, vidhen varezat e banjicës së poshtme. BDI në Negotin, RDK në Depresh, PPD në Gostivar. Partit vazhdojnë takimet me qytetarët. Qeveria e Kosovës precedon në kuvend gjykatën speciale. Shkon në 100 numri të vdekurve nga mbyqja e tragedit në Korenë e Jugut. Për këta informacione më gjërësish dhe të reja të tjera të ditës, do të qemi pas minutave të marketingut. Qëndrojmë me ne. Supermarket Konsum me ofertë të re, çmime të reja për të gjitha artikujt. Artikuj të lloj-llojshëm me çmime super të voliçme, të gjitha në një vend në Supermarket Konsum. Persil 10 kg, 169 denar. Persil gel detergjent, 159 denar. Domestos 750 ml, vetëm 75 denar. Cif 500 ml, 75 denar. Feri 750 ml, 79 denar. Head & Shoulders 600 ml, 269 denar. Ariel 10 kg, 1050 denar. Ariel 5 kg, 575 denar. Pervol 3 litra, 329 denar. Prima Pampers 666 denar. Nutella 750 gram, 169 denar. Maggi Soup Ule 18 denar. Divella Spaghetta plus Popcorn 88 denar. Argeta 3 cop 112 denar. Extra Big Vishla 250 gram, 23 denar. Polimarket Shap 1 kg plus 250 ml faljas 99 denar. Në Konsum të gjitha madhrat janë të garantuara, dërsa tani artikujt higjienik si shamponat të ndryshëm, pasta për ende mirëmbajtje i keni me çmime më të lira se gjithkund tjetër. Konsum, konsumon mirë dhe lirë. Në vitin 1991, për herë të parë votova për Maqedoninë e Lirë dhe Sovrane. Në vitin 1994, populli për herë të parë zgjolli presidentin. Prej vitit 1998, gjerë tani, gjithmonë kam realizuar të drejtën time ligjore, vetë të përcaktoj ardhmërinë time. Prej vitit 2004, shpreh vullnetin tim të lirë dhe ndjej se kontribuoj në zhvillimin e vendit tim. Para disa muaj, kam mbush 18 vjetë. Kështu që tani edhe unë do kontribuoj për Maqedoni të sukseshme dhe europiane. Participo edhe ti për krijimin e armërisë tënde. Voto sipas bindjes tënde. Lirshëm dhe fshehtë. FEB, zgjedhje demokraci. Republika e Maqedonisë, Komisioni Shtetëror i Zgjedhjeve. Të drejtë vote ka secili qytetari moshës madhore i Republikës së Maqedonisë. Të drejtën për të votuar mund ta shfrytëzojnë të gjitha ata të cilët janë të regjistruar në listën e veçantë zgjedhore dhe i cili ka letër njoftim ose pasaport biometrike. Të votohet mundet vetëm një herë, pas kontrollimit të kishtit për praninë e ngjyrës dhe pas nënshkrimit në listën zgjedhore. Secili voton vetë dhe sipas bindjes së vet. Përgjegjësia është e jona. Prandaj secili prej nesh duhet të shfrytëzojë të drejtën e vet për të votuar. Dil me 27 prill dhe voto. FER, zgjedhje demokraci. Republika e Maqedonisë, Komisioni Shtetëror i Zgjedhjeve. Kam vijuar punimet për ndërtimin e shtëpisë së familjes Fezullaj, një familje skamnore nga Gostivari, që fal ndihmës së ofruar nga njerëzit human do të bëhet me shtëpi të re. Mjeshtin nga qyteti, të cilët vullnetarisht ja kishin nisur ndërtimin e shtëpisë për këtë familje, thonë se nëse punët vijojnë sipas dinamikës së paraparë, deri në fundjavë do të përfundojnë punimet për ndërtimin e shtëpisë. Kanë vijuar punimet për ndërtimin e shtëpisë së familjes Fezullaj, një familje skamnore nga Gostivari, që falëndimes ofruar nga njerëzit human do të bëhet me shtëpi të re. Mjeshtrin nga qytetet, të cilët vullnetarisht ja kishin nisur ndërtimin e shtëpisë për këtë familje, thonë se nëse punët vijojnë sipas dinamikës së paraparë, deri në fundjavë do të përfundojnë punimet për ndërtimin e shtëpisë. Ata bëjnë me dije se nga momenti kur kanë nisur ndërtimin e shtëpisë, gjithçka ka shkuar mbar, ndërsa në këtë u kanë ndihmuar dora humane e bamirësve.
Si pas tyre, vetë një ditë tani që do të duhet kompletimit të shtëpis është regullimi mbrenqëm, pasi se fundmi nga dy donator nga qyteti janë siguruar edhe dritaret dhe dyert e shtëpisë. Tash kam bet vetëm kulmi, kam bet edhe një 3-4 ditë mbaron, shtëpia amitit, pasta jetë salvatimi mrenda, jetë dritaret, rima, ujti. Ka ndimu, kush sa ka pas mund, se tash kam bet edhe pak, kam bet edhe bitisen, edhe një kotë shkurt. Krye familjari Hamid Fejzullaj është shprehur te i gëzuar që më në fund po bëhet me shtëpi të re. Më shumë gëzohet për dy vajzat e tij, pasi thotë se u ka siguruar kulm mbi kokë. Shtëpia e re duket si ka larguar pikëllimin për humbjen e vajzës. E vetmja një gjë për të cilët brëngoset për momentin është e fakti nëse bamirësit do të ndihmojnë deri në fund ndërtimin e shtëpisë së tij. Duhet, ne duhet lihet mrenda. Dëni dier, dëni dallap. Grill për mrenda, që jo? Po kush ka mund sa i dhe kush ndimuj e të asasim, që li? E në këta mjeshtit ndimujnë. Këta i kush ka mund sa i të alim që të mrenda. E shofin situatën si ashtë. Zdi që të thamë qëtë, zdi. Apeli publik për të ndimuar familjen Fejzullaj nga Gustivari ka hasur në mbështetjen e qytetarëve të vullnetit të mirë. Pas publikimit të rastit në televizionin Globi, me vetë iniciativ shumë bëmirës nga qytetin ndihmuan vullnetarisht familjen, e cila brenda ditëve pritet të bëhet edhe me shtëpi të re. Veç gjeqës së mënyrës për të vjedhur gjësende ari, bijuterie e para, së fundmi kositës e bari dhe 20 litra karburant që janë bërë prej grabicëve në varezat e komunitetit musliman në fshatin Banjice Poshtme. Vjedhja ka ndodhur mbrëmjën e së dielës. Veçgjetje së mënyrës për vjedhur gjësëndeari, bijuteri e para, se fundmi kosice bani dhe 20 litra karburant, janë bërë prej grabicve në varezat e komunitetit musliman në fshatin Banjice Poshtme. Vjedhja ka ndodhur mbrëmjën e së dielës. Rastin në stacionin policor në Gostivar e ka paraqitur roja i varezave Gjumali Berzati. Në objektin në të cilën ruen gjësende të ndryshme pune për mirëmbajtjen e këtyre varezave, sqaron Berzati, vjedhësit kanë marrë një kosice dhe 20 litra benzin. Roja i varezave muslimane në Banjicë të Poshtme tha se deri në orat 18:30 minuta të dielën kishte punuar te varezat, pastaj që larguan në shtëpi. Të nesërme në mëngjes, rreth orës 7, kur kishte shkuar sërish te varezat, kishte parë derën hyrë se hapur dhe më njëherë kishte paraqitur rastin e vjedhjes në polici. Parje, une isha derim 6 saatin këto, une isha tu punu, vela që këto une para isha tu kosejt. E mora motorin 6 saatin ke qeshme e lajta. E lajta motorin e mora që atë e fshesha, 6.20 a 6.00 shkova në shpej. Saba kur erdam 7.00, ka dera nuk kanë hi, dera ishte mshelë, ka kanë hi nuk di, sa u afrova ke muri e pash të ditë derë preta, e në nuk u afrova nga derës, u para kita polici. Jom të punu ka vorat. Ma kam vjetë thash motor, stil, para 6 mujsh kena bjejt për vorat, ma kanë marë 20 kg benzin, 10 kg kanë marë super, 10 kg kanë marë meshano për motorin, e në kolicën ma kanë marë. Gjumali Berzati, cili tani ndjehet i shqetësuar, tha se tani me rreshtet e shiut bari do tritet, kurse pa mjetet e punës ata kanë lënë në gjendje shumë të vështirë. Ndërsa pas konfirmimit të rastit nga policia e Gustivarit, në vendin e ngjarjes më njëherë kanë dalë ekipet hetimore për të bërë ekspertizë, nga që e thonë se janë duke punuar për zbardhjen e plot të rastit, kapjen e vjedhësve dhe kthimin e gjërave të vjedhura. Platforma Bashk Më Mirë, Bashk Më Të Fortë, Bashk për Europë, Bashkimi Demokratik për Integrim, mbrëm u shpalos para banorve të Negotinës së Pologut dhe të vendbanimeve përreth. Ndërkohë u prezentuan edhe kandidatët për deputet të Njësisë Zgjedhore numër 6. Platforma Bashk Më Mirë, Bashk Më Të Fortë, Bashk për Europë, Bashkimi Demokratik për Integrim, mbrëm u shpalos para banorve të Negotinës së Pologut dhe të vendbanimeve përreth, ndërkohë u prezantuan edhe kandidatët për deputet në Njësinë Zgjedhore 6. Në fjalimin e tij para të tubuarve, lideri i BDI-s dhe kryesues liste në Njësi numër 6 Ali Ahmeti rikujtoi edhe një herë se në qeveri do të hyjë subjekt politik që merr mandatin e shqiptarëve. Jo ne do të hyjmë në qeveri ose ata. Në qeveri hyn ai që është fitues tek populli i tij. Qeveri pa fitimtarët e shqiptarëve nuk ka dhe kjo është e vërtet. U provua një eksperiment i tillë në vitin 2006 përmes menduit dhe nuk funksionoi. Votimi dy fish bllokon sistemin e qeveri dhe nuk të lë të marrësh frym, u shpreh Ahmeti. Qeveri është ai që fiton legitimitetin e kombit vet dhe pas shani kokën për çfarë të tjerë. Luftrat kanë mbaruar.
Lideri i BDI-s përsëriti mesazhin se gjatë zgjedhjeve të 27 prillit, shqiptarët duhet votojnë vetëm për zgjedhjet parlamentare dhe jo për ato presidenciale. Ai gjithashtu tha se me abstenimin gjatë votimit për president shteti, shqiptarët përkrajnë idenë kombëtare për një kandidat konsensual që parashtroi BDI-ja. Në vazhdim të aktiviteteve parazgjedhore, karvani i RDK-s me në krye kryetarin Rufi Osmani dhe sekretarin Izet Zeqiri vizitoi Debreshin. Programin e RDK-s e shpalosën deputetët potencial Vesel Mehmeti, Sedat Zylbeari dhe Melia Kupi. Kandidatët për deputet argumentuan se në mandatin e qeverisjes me komunën e Gostivarit, nga RDK u zgjodh problemi jetik i ujit për pije dhe u bën shumë investime infrastrukturore. Rilinja demokratike kombëtare mbrëm mbajti tubimin qendror në fshatin Debresh të Gostivarit. Në tubimin e mbajtur, fjalë rasti kanë mbajtur përfaqësuesit më të lartë të RDK-s. Sekretari Izet Zeqiri, kryetari i shtabit zgjedhor i RDK-s në Gostivar Vesel Mehmeti, si dhe kryetari i partisë Rufi Osmani. Ai kërkojnë nga debreshësit që të rikujtojnë projektet e realizuara nga kjo parti dhe të bëjnë krahasimin e kohës së qeverisjes së RDK-s dhe 10 vitet e fundit në qeverisje nga ana e partive tjera shqiptare. Bëni krahasimin në kohën kur ne kemi qeverisur, vetëm për 2 vite i kemi paguar borxhet që partia para prake i krijoi, kurse tani ata i kanë kthyer gjithë të rinjtë të qytetit në rrugën e krimit dhe të zullumit, me qëllim të shkatrimit të komunës së Gostivarit. Krahasoni punën tonë, investimet që ne i bëm në Debresh, punësimet që i bëm dhe krahasoni punën e tyre, jo vetëm për 1 vjet, po për 10 vjet sa janë në pushtet. Dhe do mirë një përgjigje se ato janë sinonim, simbol i të keqes, janë ogurzi për kombin shqiptar, janë njerës që djegin të tashmen dhe të ardhmen i shqiptarve vetëm për të mbushur xhepat e tyre. Osmani rikujtoi debreshësit edhe për projektin e fituar nga Banka Botërore në vlerë prej 250.000 eurove për realizimin e ujësjellësit në këtë fshat, një projekt i cili sipas Rufi Osmanit ka dështuar për shkak të mos realizimit të kritereve nga ana e BDI-s. Fjalimin e tij para debreshësve Osmani e mbaroi me fjalët në vim: "Kryeministrin mund ta shohim në ëndër. Neve na duhet ndryshimi i kushtetutës. Ne nuk jemi 20%-shi. Ne jemi populli shqiptar, populli shtetformues në Maqedoninë shqiptare." Partia për Prosperitet Demokratik në Pallatin e Kulturës në Gostivar mbrëm ka bajtur tubim me qytetarët e Gostivarit dhe rrethinës. Në këtë tubim fjalë rasti ka realizuar kandidati për deputeti kësaj partie dhe bartës i listës në njësinë zgjedhore nr. 6, Muhamet Halili. Partia për Prosperitet Demokratik në Pallatin e Kulturës në Gostivar mbrëm ka bajtur tubim me qytetarët e Gostivarit dhe rrethinës. Në këtë dubim fjalë rasti kanë realizuar kandidatet për deputet të kësaj partie dhe bartës i listën në njësinë zgjedhore nr. 6, Muhamet Halili. PPD-ja pare vetëm disa diteve ka festuar 24 vjetorin e ekzistimit të saj, mision të cilet e nisëm në vitin 1990 si partie parë demokratike shqiptare në Maqedoni. E kujtoj kohën e sukseseve që kjo parti u afroj shqiptarve në Maqedoni. Së shpeti kjo parti do të bëhet një parti e masave të gjera. Mirë po këtë herë është më vështirë se në vitet e 90-ta, sepse sot njësoj si atëherë shqiptarët frigojnë të tregojnë atë që ka në zemër, tha Halili. E përkujton një kohë të sukseseve të lavdishme që kjo parti i afroj shqiptarëve në Republikën e Maqedonisë. Dhe jo rastisht, kjo parti është në zemrat e shqiptarëve kudo që janë. Tubimi i sotit të rikujtonë se së shpejti partia për Prosperitet Demokratik dhe të bëtë një parti e masave të gjera, një parti ashtu si qishtë diku lëvizje kombëtare shqiptarë. Halili akuzoi partitë politike dhe deputetët shqiptar pasi që sipas tij tani më nuk ka debat por vetëm sul në mes të shqiptarëve. PPD-ja thaj do ta kthej kohën art tek shqiptarët. Halili u nda me shpresë dhe u zotua se herën tjetër kur do të vjen në Gostivar, në Pallatin e Kulturës nuk do të ketë vend për simpatizantët e kësaj partie, ndërsa kjo do të bëhet vetëm me rrethimin e numrit 13 që do të thotë liri u shpreh Halili. Gostivara si sot pritën në takim në kryetarën e LSDM-s Radmila Sheqerinska, e cila realizoi disa takime me qytetarët. Qytetarët me ta ndan probleme që i tangojnë ata. Me këtë rast në kryetarja LSDM-s Sheqerinska
para gostivarasve ka shpalosur disa detalje nga programi i tyre për zgjedhjet e parakohshme parlamentare. Gostivarësit sot pritën në takim në kryetaren e LSDM-s Radmila Shqeqerinska, e cila realizoi disa takime me qytetarët. Qytetarët me të ndanë problemet që i tangojnë ata. Me këtë rast në kryetari e LSDM-s Shqeqerinska, para gostivarësve ka shpalosur disa detale mbi programin e tyre për zgjedhjet e parakohshme parlamentare. Ajo tha se për të qenë më mirë, duhet patjetër diçka të ndryshohet. Kemi nevojë për ndryshime që të mbajnë të rinj në Maqedoni. 448.000 të rinj na kanë ikur. Askush nuk ka ikur se ka qenë mirë. Prandaj një nga pikat kyçe në programin e LSDM-s është e përparësia dhe mundësia më të mirë për punësim për të rinj tan, tha Shqeqerinska. Но она што е најважно се разбира е програмата која што предвидува до 30 милиони евра годишно за стимулирање на нови работни места пред се за младите. Имаме три приоритети. Прво се младите луѓе во оваа држава до 29 години. Вториот приоритет се сите оние кои повеќе од 4 години чекаат на работа. И третиот приоритет општините и регионите каде што иселувањето од Македонија е најголемо. Në fund Shqeqerinska para gostivarësve tha se kjo është mënyra më e mirë për atë që LSDM-ja gjatë gjithë kohës promovon klasën e mesme. Dhe po ashtu nëpërmjet këtyre reformave do të arrijmë që të rinjtë e Maqedonisë të mbajmë në Maqedoni. Instituti për hulumtimin e politikave dhe qeverisës së mirë ka dalë me rezultate krejt ndryshe nga institutet paraprake maqedonase. Rezultatet e ankesës së këtij instituti tregojnë pa ashtu besueshmëri të lartë te bloku Maqedonas për VMRO DPMN, kurse tek ai shqiptar e pa konkurrencës BDI. Instituti për hulumtimin e politikave dhe qeverisje të mirë ka dalë me rezultate krejt ndryshe nga institutet paraprake maqedonase. Rezultatet e anketës së IPQM-s tregojnë pa ashtu besueshmëri të lartë tek bloku Maqedonas për VMRO DPMN 23.8%, LSDM-n 18.6%, kurse tek ai shqiptar e pa konkurrencë është BDI me rating prej 10.9%, pastaj PDSH me 3.8%, RDK me 1.4% dhe GROM 1.9%. Shndëruar në mandate, kjo i bie kështu: 54 deputet për VMRO DPMN, për LSDM-n 38, BDI 19, PDSH 6, RDK 2 dhe GROM 1 deputet. Me asnjëri janë përgjigjur 23.1%, ndërsa nuk di 10%, ndërsa nuk votoi 4%. Ajo që është risje në këtë anketë është pyetja nëse pajtoni se kryeministri ka të drejtë të zgjidhë partinë vetë të preferuar të shqiptarët dhe në qeveri hyn partia fituesit të shqiptarët. Përgjigjen nga anketa kanë qenë këto: 4.5% të shqiptarëve kanë thënë se kryeministri ka të drejtë të zgjidhë atë që donë në qeveri, ndërsa tek maqedonasit ky refuzim ka qenë i lartë, 71.2%. Ndërsa në pyetjen se në qeveri hyn partia fituese të shqiptarët, janë pajtuar me këtë qëndrim 91.3% të shqiptarëve, ndërsa tek maqedonasit për këtë janë pajtuar vetëm 18.4% të tyre. Anketa është zhvilluar në periudhën prej 17 deri 20 prill nëpërmjet telefonit nga 1100 të anketuar, që është ekzemplar reprezentativ për Maqedoninë. Kryeministri i Kosovës Hashim Thaçi ka kërkuar që së shpejti të futet në rendite në seancën e Kuvendit të Kosovës themelimi i forcave të armatosura të Kosovës. Në këtë kontest ai u ka bërë thirrje për mbështetje edhe subjekteve tjera politike. Qeveria gjatë mbledhjes së saj të së martës ka marrë vendim që të procedojë për në Kuvendin e Kosovës projekt ligjin për zgjatje në mandatit të Uleksit dhe krijimin e gjykatës speciale që do të hetojë pretendimet e dik martit. Qeveria po ashtu ka marrë vendim që ta procedojë projekt ligjin për themelimin e forcës armatosur të Kosovës. Kryeministri Hashim Thaçi ka bërë thirrje kryesisë së Kuvendit që t'i fusë në rendite për votim këto projekt ligje në seancat e ardhshme të Kuvendit të Kosovës. Thaçi ka kërkuar që së shpejti të futet në rendite në Kuvend themelimi i forcave të armatosura të Kosovës. Tani është momenti të mos humbim kohë. Është e pajustifikueshme çdo shtyrje më tutjeshme e Kuvendit për të mos e futur në rendite. Ky votim do të duhet të ndodhet në ditët e ardhshme. Nëse humbim këtë shans historik që ka Kosova në ditët e ardhshme për themelimin e ushtrisë së Kosovës, forcave të armatosura të Kosovës, thaj. Në tre mujorin e partë të këtij viti është shtuar dukshëm numri azil kërkuesve në Gjermani. Qeveria planifikon masa për parandalimin e azil kërkuesve nga vendet e Europës juglindore.
Në 3 muajt e parë në Gjermani, është shtuar dukshëm numri azil kërkuesve krahasuar me një vit më parë. Zyra Federale për Migracion dhe Refugjat në Nuremberg kumtoi se në këtë periudhë kanë kërkuar strehim në Gjermani 37.820, që do të thotë 75.7% më shumë se në të njëjtën periudhë të vitit të kaluar, por 2.600 më pak se në 3 mujorin e fundit të vitit 2013. Numri më i madh i azil kërkuesve edhe më tej vjen nga Siria, e kapluar me luftë rreth 5.500. Por muajt e fundit është shtuar dukshëm edhe numri azil kërkuesve nga Serbia, Maqedonia, Shqipëria dhe Bosnia dhe Hercegovina. Revisa Der Spiegel njofton se në Gjermani është përgatitur një projekt ligj me të cilin Bosnia e Hercegovina, Maqedonia dhe Serbia do të radhiten në grupin e vendeve të sigurta, transmeton DV. Kjo do të thotë se kërkesat e shtetasve të këtyre vendeve për azil do të shqyrtohet me një procedurë të shkurtër, dhe ata që marrin përgjigje negative do të kthehen shumë shpejt në vendet prej nga kanë ardhur. Ministri i Brendshëm Thomas de Maizière shpreson se ky dokument do të miratohet me 30 janar. Gjatë vitit të kaluar nga këto 3 vende janë paraqitur 22.000 kërkesa për azil, ndërkohë që përgjigje pozitive kanë marrë vetëm 60. Por gazeta Der Spiegel njofton se kohët e fundit janë shtuar zërat nga radhët e partive të Unionit që mendojnë se në listën e vendeve të sigurta duhet të futen edhe Mali i Zi dhe Shqipëria. Të dhënat e gazetas Der Spiegel i ka konfirmuar një zëdhënës i Ministrisë së Brendshme. Sipas tij, në grupin e vendeve të sigurta do të duhet të radhiten Shqipëria, Bosnia dhe Hercegovina, Maqedonia, Mali i Zi dhe Serbia. Të ndëruar shikues, në vazhdim u asjellim bllokun e lajmeve nga arena ndërkombëtare. Të ndjekim së bashku. Departamenti Amerikan i Shtetit ka publikuar foto të ushtarëve në linje të Ukrainës që sipas tij tregojnë se disa prej luftarëve janë të forcave speciale ruse. Fotot tregojnë ushtarë rusë të identifikuar dhe luftarë të tjerë të armatosur në linje të Ukrainës. Për momentin nga qeveria ruse nuk ka pasur një reagim lidhur me fotot në fjalë. Pamjet që janë dhënë organizatës për sigurinë dhe bashkëpunim në Europë tregojnë të njëjtat persona që marrin pjesë në operacionet në qytetet Kramatorsk dhe Sloviansk në lindje të Ukrainës, si dhe që kanë qenë në Gjorgji në vitin 2008. Ndërsa një grup tjetër fotosh duket se lidh një person të armatosur i pranishëm herë në Kramatorsk e herë në Sloviansk me një grup të forcave speciale ruse. Vdekjet e konfirmuara nga mbytja e tragjedit javën e kaluar në Korenë e Jugut ka shkuar mbi 100, pasi polumbarët kanë rikuperuar më shumë trupa nga objekti i fundosur. Në total janë 108 persona që dihen që kanë vdekur, ndërkohë që mbi 190 të tjerë konsiderohen të humbur, që dishohet të kenë mbetur të bllokuar në brendësitë e mjetit lundrues. Në bordin e tragjedit ndodheshin 476 persona, përfshirë 339 fëmijë dhe mësues që ishin në një ekskursion, shumica e të cilëve mbetën të bllokuar teksa mjeti lundrues u përmbys anash dhe u zhyt. Polumbarët ushtarak janë të angazhuar në operacionet e kërkimit. Trupat e viktimave po transportohen në portin e ishullit Indo, a raporton korrespondenti i BBC-s. Nga një valk i sulmeve gjatë ditës së djeshme në gjithë Irakun janë vrarë së paku 30 vet. Vrasjet e fundit po ndodhin në periudhën kur në Irak po bëhen përgatitjet për mbajtjen e zgjedhjeve parlamentare më 30 të këtij muaji. Incidenti më vdekjeprurës ndodhi afër qytetit Suveira në jug të kryeqytetit Bagdad, kur një sulmues vetvrasës e aktivizoi eksplozivin në makinën e tij në një pikë kontrolli, duke vrarë së paku 12 vet dhe plagosur 35 të tjerë. Ishte e tëra e përgatitur dhe për këtë edicion informativ në TV Globi. Të nderuar shikues, unë ju falenderoj për vëmendjen, bashkë miru takofshim.